Përshëndetje, kam kënaqësinë të prezantoj linjën e parfumeve që jam sjellur durante Kalaja e Tiranës. Ky parfum e kam quajtur Iris, sepse nota që dominon është lulja e irisit, është pak si pudër, si aron. Përveç irisit, ka dhe durore, pen, kedër, ka dhe patchouli të Indonezisë, që është një bari e shi, dhe temjan, tërsa në notat e poshme është qelibari dhe vanilja. Pra ka dhe një ëmbëlsirë të vaniljes, dhe një pjesë pudrë dhe lule të irisit, po dhe një pjesë durore të durimit.